Kadastra digjitale edhe ajo është një proces të avancuar. E dim shumë mirë se çfarë plage është në marrëdhëniet me shtetit dhe qytetarit prej dekadash tani më. Çështja e marrjes së letrave të pronësisë apo dokumenteve të legalizimit dhe me digitalizimin përfundimtar edhe kadastra do të jetë një institucion i aksesueshëm përmes smartphone-it, përmes kompjuterit, pas portele dhe do të jap po në atë rrugë të gjitha dokumentet e kërkuara të pronësisë bazuar në vulat dhe në shkrimet elektronike. Mbrojtja inteligjente e territorit dhe sigurisë publike edhe ajo hyn në një fazë tjetër fal buxhetit 2022, qoftë me sigurimin e satelitëve, qoftë me sigurimin e dronëve inteligjent, të cilët do të na japin mundësi që të kemi në kohë reale një bazë shumë të besueshme të dhënash mbi të gjitha ngjarjet kriminale ndaj mjedisit në territor, që nga vendodhjet e paautorizuara dhe të palishme të mbetjeve tek ndërtimet pa leje deri tek aspekte që kanë të bëjnë me bujqësinë, me kulturat, me hektarët e kultivuar, me energjinë, me burimet hidrike, me lumenjt, me zjarret dhe pa lënë më njan edhe luftën kundër krimit në sensin e një potenciali komplet tjetër të identifikimit dhe të ndjekjes elementëve kriminal dhe të veprimtarive të tyre. Qendra digjitale e qarkullimit rrugor është një projekt që është në proces. Jemi sot në kushtet kur kemi gati njërën pjesë dhe tashti duhet skalojmë edhe në pjesën tjetër që është shtrirja e kamerave inteligjente në akset, duke filluar nga akset kryesore kombëtare për të monitoruar në kohë reale qarkullimin dhe për të pasur në kohë reale të gjitha dhënat mbi lishmërinë në qarkullim apo dhënat tjera që ju duhen institucioneve lidhur me sigurimin e makinave, lidhur me makinat të cilat mund t'jenë në kërkim, duke hequr përfundimisht edhe nga rrugët policinë dhe ato patrullat dhe ato trarët apo kontrolet në rrugë sy-m-sy edhe vesh-m-vesh mes punojës dhe policisë dhe qytetarve. Mbrojtja kibernetike do t'hy edhe kjo tani më në prioritetet tona dhe edhe kjo do të financohet në mënyrë të posaçme, duke krijuar në Shqipëri një qendër të mbrojtjes kibernetike të gjitha sistemeve tona të komunikimit teknologjik, qendra e depozitimit të dhënave digjitale, që do thotë të gjitha dhënat e shtetit, të cilat kanë nevojë sot për të pasur një depozitim për backup, në mënyrë që çfarëdo që të ndodhi me një sistem apo me një sistem tjetër, të mos ketë asnjë humbje të dhënave dhe asnjë humbje në kohë për të rifutur në përdorim të dhënat. Edukimi teknologjik i fëmijëve dhe i të rinjve, për si dhe financimi drejt për drejt i startupeve, përbëjnë një paket që me buxhetin e vitit 2022 shton plus 6.5 miliard ose 65 milion dollar nga çfarë kishim dispozicion këtë vit lidhur me teknologjinë. Ndërkohë që me fondet të të tretëve kjo shifër do të arrijë të paktën në 100 milion dollar për vitin 2022. Këtu dua të theksoj rolin e ri të Ministrisë Mbrojtjes.